Këngëtarja e mirënjohur Mirhije Braha shumë herë është komentuar në mediat rozë për raportin e saj me Naim Abazin. Një raport tejet simpatik dhe që është ndër çiftet më afatgjata në showbiz. Mirhije Braha pas shumë vitesh martesë ju dëshmon dhe njëherë ndjekësve të tyre se si do që të jetë puna, ata të dy do të jenë gjithmonë bashkë, duke hequr në çdo lloj mënyre dyshimet se ata mund të ndahen tani. Ajo ka qenë e ftuar në një emision së fundmi duke treguar se ndarja e tyre mund të jetë vetëm kur kanë ndonjë udhëtim ndaras. Kujtojmë që çifti së shpejti pritet ta martojnë djalin e tyre Platorin me nuse Tringën. Nga ana tjetër na duhet t'ju kujtojmë se Mirhije Braha ka treguar se ka një raport perfekt me nusen e djalit të saj Tringën dhe që në çdo moment që janë bashkë ata e gjejnë rastin për të publikuar ndonjë foto për fansat e tyre. Na duhet t'ju rikujtojmë se Mirhije Braha është mjaft aktive në rrjetet sociale duke përditësuar fansat e saj.